Si u shpreh kryeministri Rama para pak ditësh? Madje atakoi edhe operatorët turistik në jug të vendit për abuzime me çmimet. Që deri diku nuk është se ka gabim, për sa i përket pjesës së dytë. Për shkak të sulmit nuk di tani, të them sepse është e tepër, duke qenë edhe një nga aktorët e industrisë turistike vetë personalisht, por edhe një njohës si industrisë turistike në Shqipëri prej vitesh tashmë, mund të them që ne kemi pasur disa tendenca vetë t'i bëjmë vetë vetes dëm. Pra sepse këto portalet menaxhohen nga shqiptar. Këto portalet menaxhohen nga gazetar, të cilët në bazë të interesave të momentit apo jo, por në bazë edhe të relatimit të së vërtetës në momentet respektive apo të bërjes një lajmi bombastik, kanë bërë këto trende të faturave që ka qenë 3-4 vitet e fundit, faturave të larta, dhe si vjet ishte trendi i plazheve bosh, që në shumë raste i kanë verifikuar dhe personalisht nuk kanë qenë aq bosh. Se sa do bosh të jetë ky vend, mjafton të dalim rrugët e qytetit dhe e shohin që nuk është aq bosh. Dhe një parcel shezlonesh, e cila mund të ketë këtu 100 e kusur vende aty brenda, nuk mund të jetë bosh në orën 11. Që të mos ketë asnjë këmbë njerëj. Qartë, a mendoni se ka dhënë ndikim edhe liberalizimi i vizave për qytetarët e Kosovës, ndër vite kanë mbajtur një peshë të rëndësishme të turizmit në Shqipëri, madje edhe gjatë vitit të pandemisë? Turizmi patriotik ka qenë ai që na ka mbajtur të paktën 20 vitet e fundit me bukë në kuptimin e mirëfillt fjalës. Sepse kemi pasur momente, ashtu siç ju e that, në kohën e pandemisë ku nuk kishim qasje në tregjet ndërkombëtare. Dhe turizmi patriotik ka qenë ai që na ka mbajtur aktiv dhe të paktën i ka ndihmuar operatorët ekonomik, kryesisht njësitë akomoduese që të kenë mundësi të kenë cash flow, të kenë ca para për të paguar detyrimet e tyre në të gjitha format, apo për të mbajtur punonjësit në punë. Por nuk mund të them që është ai që ka bërë këtë rënje në madhe, sepse turizmi patriotik kryesisht ka qenë i fundjavave, masivi ka qenë në fundjava. Tashi shohim një rënje që për mendimin tim nuk është edhe aq e keqe, ky numër i zvogluar i turistëve, sepse këta turistë që po vinë me çfarë po shohim ditët këtë sezon veror, kanë kapacitetin më të madh për të shpenzuar. Dhe është më mirë që të kemi 6 milion turistë të cilët shpenzojnë, se sa 14 milion turistë të cilët vinë praktikisht një shprehje banale me bukë me vete. Do duhet parë në fund, se si do dalë llogaria, sepse mund t'jenë me çanta edhe zgjedhin të konsumojnë produkte edhe fast food, edhe t'i marrin se ç'po thoni ju. Kjo çështje e statistikave në fakt nuk mendoj se është thelbësore dhe nuk është momenti në cilën duhet bërë, sepse dinamika e flukseve turistike është e tillë. Destinacionet turistike kështu frekuentohen, sepse në fund fundit njerëzit udhtojnë gjithmonë duke kërkuar destinacione të reja. Dhe kjo nuk do thot as pak, pra janë si formë resh që njëherë drejtohen nga një anë dhe njëherë nga një destinacion tjetër. Pra kështu janë të ndërtuara dhe historia e zhvillimit të turizmit kështu i nje. Kështu që unë mendoj që dhe konkurenca dhe pinjana tjetër, dhe konkurenca, nuk është se kanë vetë vetë ndo një loj morali shumë të madhë. Pra, qoftë konkurenca mes destinacioneve, mes rajoneve, apo qoftë edhe mes operatorve turistika, apo mes sipërmarjes. Kryeministri Rama tha, kanë bërë një strategji vetë vrase, me çmimet në Sarandë dhe Vlorë, e madje do të bjen në gropën e gjoksit të tyre, duke u referuar Vlonjat dhe kryesisht. A ju rezulton, keni bërë një analisë, sa janë rritur çmimet nga viti shkuar në këtë vit, nëse e kanë fajn operatorët, për shumë eksperienca ime personale, me një javë në jug, ishin të njëta çmime dhe dua të madje do të shtoja që çmimet në Sarandë apo në Himar veçanërisht ishin thuajse njësoj me zonën e Golemit që e frekuentoi pjesën më të madhe të fundjavave të vitit. Çfarë ndodh sepse jo vetëm që e kemi diskutuar, por edhe ku janë rritur këto çmime? Me sipërmarrjen, me operatorët, flasim shumë shpesh për këtë gjë. Ky ka qenë një shqetësim që e kemi pasur. Dhe çështja nuk është se të nisemi, nuk është se ka një trend, një sektor për shembull akomodimi ka rritur çmimet, por këtu ti nuk ke diferencime. Nuk ke një standard të çmimeve në të gjithë tregun, themi, pra ti mund të gjesh një shezlon shumë të shtrenjtë diku dhe një më të lirë diku tjetër, pra
nuk është se ka një standardizim. Problemi nuk është se ka një rritje masive të çmimeve, por ka një lloj kurthi që e thash pak më parë për të marrë përfitime të shpeta dhe në fakt po ta themi nga pikpamja e logjikës ekonomike, kërkesë, ofertë nuk janë duke abuzuar, por në pikpamje të vizionit afatgjat janë duke abuzuar në thonjza gjithmonë këtë. Sepse për sa kohë që ka një kërkesë dhe ti bën një ofertë, është pikërisht ky lloj raporti që e vendos çmimin në trend. Është trend që me aprilin e sezonit veror të publikohen edhe fatura të shtrenjta relativisht që të një drekë apo të një darke. Nëse ka një menu klienti përballë, atëherë ku është abuzimi? Në fund do ta di se sa do t'i vi llogaria. Abuzimi do të ishte nëse nuk do t'i ofronin menu, nëse do t'abuzonin me çmimin ndryshe menuja dhe ndryshe në faturë. Pra, është nga nëse ajo deklarohet në administratën tatimore, është plotësisht në rregull, është një marrëdhënie kërkesë-ofertë, por nuk është në rregull me moralin dhe vizionin e të ardhmes. Pra, nëse do duam të ndërtojmë një treg turistik i cili do të jetë i qëndrueshëm në vite, do duhet që të mos kemi standardizim të çmimeve dhe jo abuzime deklaratave që bën kryeministri. Është duke parë edhe modele si Greqia apo vende të tjera. Të paktën Greqia e ka, të paktën për ujin nuk mund ta gjej në një çmim më të lartë se sa është përcaktuar në asnjë vend. 50 cent thjesht. Pra, mund të vendosësh rregullator të tillë. Ne pse nuk i aplikoni ju rregullatorët? Përpara se kryeministri të shprehë në këtë mënyrë, fa kemi qenë duke diskutuar në Vlorë me operatorët turistik, edhe madje në një nga seancat parlamentare kam dashur ta mbaj një fjalë të tillë, por e vendosëm pasaj që këtë do ta gjenim një rrugë të bashkëbisedimi dhe mirëkuptimi. Është një lloj formati që e kemi përdorur, është çështje edukimi, pra të themi. Ne vazhdimisht dhe për shumë vite mendoj që do vazhdojmë të përdorim të termin edukim në çdo fushë të jetës, kështu që mendoj që edhe për sa i përket sjelljes që kemi, qoftë si konsumator turist apo qoftë edhe si operator, do të na duhet akoma që të kemi një lloj qasje më të drejtë, të themi, në këtë drejtim. Nuk është se nuk është bërë gjë, ndoshta tani shumë mirë bëhet që turbullohen ndonjëherë të diskutimet dhe debatet, sepse gjithmonë nga këto debate do të dalin në përfundim diçka, pra nga psimet do të bëhen pa diskutim, diçka do të bëhet mësim. Kështu që duhet të kuptojmë dhe të ndërgjegjësohemi që të gjithë, që ky është një fenomen ekonomik mbi të gjitha që sjell përfitime, por në të njëjtën kohë ka dhe riskun social, ambiental, kulturor shumë të madh pas vetes. Dhe të gjitha këto, me gjithë përfitimet e mëdha në një moment vogël, mundet që ta përmbysin të gjithë këtë lloj. Pa diskutim, jemi ende në kushtet kur themi të thek kemi të thithin sa më shumë turist pa i diskutuar rreziqet edhe problemet që por shkojmë paralelisht sepse çështja për shembull një nga çështjet e më të mëdha është ndotja mjedisit, ndotja e ujit. Edhe nga studimi që është bërë, duke parë që niveli ndotjes do të përkeqësohej nëse nuk do të merreshin masa, ka dalë një akt normativ i cili detyron, imponon operatorët që të përdorin në impiantet e pastrimit. Dhe i ngarkon shumë financiarisht edhe kjo ndoshta do të reflektohet apo është reflektuar edhe në çmimet e tyre. Nuk mendoj se si është më mirë, ndjes zot ju zonit lutem vetëm këtë. Do duhet kur flasim gjithmonë për ndërgjegjësinë dhe për shtatje me ritmet e zhvillimit të tregut, duhet ta kuptojmë që një kosto është trade-off. Një kosto që e kemi sot, do ta kemi të përkthyer në përfitim nesër. Sepse nëse ne i shkojmë, i përkeqësojmë statistikat ose koeficientet e ndotjes së mjedisit, ne nuk do të diskutojmë më për flukse turistësh. Me këtë më përfaqësues operatorë me turistë kanë theksuar se për trajtimin e ujrave do duhet të kishte një investim të qeverisjes, shoftë të qeverisjes, po shkon 2 miliardë si lije, shkon 2 miliardë euro, shkon 2 miliardë euro dhe duhet të marrë 7 vjet. Pra që të ndërtohet një impiant qendror, duhen 112 në mos gaboj të tillë në gjithë Shqipërinë dhe që të jenë qendror, pra të ndërtoi ekzekutivi ose bashkitë përkatëse, duhen këto 112 të marrin 2 miliardë euro dhe 7 vjet afat. Pas 7 vitesh nuk do kemi këm turisti nga ndotja e ujrave nëse ne vazhdojmë këtë. Kjo ujrave është një problematik më vete që menaxhimi i plerbe i mbetjeve gjithashtu rëndohet në mënyrë të menjëhershme sepse flasim për biznese të cilat bëjnë disa qindra mijëra euro xhiro në vit, por normalisht është një kosto e shtuar për këto aktivitete. Problemi më i madh i ujrave, me që ngelëm jemi këtu një parantezë të shkurtër, është fakti që sado këta operatorë të trajtojnë ujrat e tyre, në fund fare derdhja e tyre do të shkojë në të njëjtin kanal, në të njëjtin tubacion ku vijnë dhe ujrat e fshatrave, po them, të cilat nuk trajtohen. Dhe më rroft mua si njësi akomoduese që kam bërë këtë trajtim të ujrave kur derdhja shkon në të njëjtin vend dhe bashkohet me ujrat e patrajtuara. Po, dhe projekte investimi edhe në bashki paralelisht. Po kërkohet që të shkojë kjo gjëja, por
është tjetër gjë burokracia që ka shteti për të bërë trajtimin e ujrave në për zona rurale, se nuk kemi detin, problemi më i madh është lumenjve. Nuk e dija e patë se ç'është bërë në Komand para rreth 2